Rini, thuja Kangës më të bukur që di. Thuja Kangës sate që të vlën gji. Nxirë gëzimin tanë shpërtej me vrull. Mos e frenë Kangën, letë marri u. Thuja Kangës, Rini, parë sytë tu. Të roki, të puthi Kanga, të nxis me dashnu, me zjarmin tanë, Rini. Dhe të nëmbyllë dalga për në tjenja shkumzume që të vullan Kanga. Thuja Kangës, Rini, e qeshëm si fmi, kumbi me zanit për plasit për qil, e të këthejet prepte na, se dhe hytë në kanë zili, e na, na të duhem forë si që duhem në djel. Thuja Kangës, Rini, thuja Kangës këzim plot, qeshëm, Rini, qeshëm, bolta është e jote,